Rikthyem kështu në studio dhe vazhdoni qëndroni me hashtag Gjesin. Tani do ndalim tek një lidhje direkte, do ndalim tek Auroran. Auroran e kemi në sheshin e Prishtinës. Auror, përshëndetje dhe mirë me mëngjes. Aurora, po më dëgjon? Po, shpend, tash po të dëgjaj. Hajde, Aurora, qyshje, të rekom pak qyshje me disponim. Mas pare, mirë më nxas të ju shpend, mirë më nxas për krejt shikust e televizionit shtat. Po e nisha vetën shumë, e hika kufjen. Mirë më nxas për krejt ata që ju në që herët sëtë. Po shpresoj që kam fillu një ditë mbar. Koha është e mirë, pse mos me pini kafe, edhe më janë njës punës, që shtu sigur. Unë, do nëra kipi kafe ti, bra. A e kipi kafe në Aurora, halja? U, që a shkojna me qitë pytje? A shkojna me qitë pytje, të pysim gjitheta, da e keni njës ditë mirë, a e një që nërvajzë. Hajde, Aurore, po im gjithë pytje. Hajde, ko ka inspiru, po mdo këtë shumë për mënyrën që shko këtë qute. Hajde, i pyesim. Komplejt, diqka mirë, hajre shala. Ndelke gjumi natën ashtë, edhe më doke krejt që jom të uvojnu për punë, edhe ndelke a mire me atë ftyrën. Nuk po e dojgjaj, Aurore, se po pak zonë studio regjia. Por, kure shisha që... A për që ata shokët e mi, shokët e mija që kështu pi kafe me ta. Edhe janë të në përreshën ditë prej gjomit, prej dritëharës. Kështu ka lëzuj që më dirke gjumit diqka të natën, më doke që jonë vënu krejt. Edhe ashtu që shosh me si stres, si angë. Kërë është isha që një atri katër uri, kom luft me flejt, krejt shpirti më knaqke. Që ta kë ka rëzik minaj. Sa kanë me të përgjit, sa janë gati me të folë? Me të folë që që janë, që motë jo shumë i mirë, drëgova dhe te rezet e tjelit i kanë, disponime me motin është aty, kështu që shpesojmë që kanë me folë. Përshëndetje Zojë, si jeni? Mirë. Përshëndetje, si jeni? Mirë, parë mirë. A, jeni që mirë? Mirë. A, keni flejt mas parë? Po, mirë, mirë, parë mirë. Okej, të regojmë, si e njës një ditën, zakonisht? Pa, i zakonisht, unë e quëm avokati Franklin Seda nga Prishtina. Gjdo ditë është ditë e punës, dhe më thani, a filloj me punë të mbarë. A ka rase kur që... Neve zikush nga bënë nërvës, neve shqiptarë, vështë hunë e buzë bashkë, kërë të shohem i kemë. Nevrikosja është i smuje, e cila përfile dhe me thamë me kanjëllë me... Nërgohi pak të shqiptarë nga nga nga. Po, mos po nga merë dhe neve, vetë. Janë disa smuje cila quen iluzioni, halucinacioni, pasaj... është shizofrenia. Nevrikosja është nervoza, krijohet nga iluzioni, halucinacioni, shizofrenia, paranoja edhe egocentrizmi. To e në të shmuje psikopatologjike kryesore, dhe cila zë njëri duhet mi përbalu. Ne shqiptarët jem suën të jem të durushëm, Gjithmonë durimi duke e filluar për Ibrahim Rugove, saj nga ka shpetuhen që me pasin do lojna do disa ujra të ndotura, vallaj shumë keq ish bon, po kështu falë durimit, po ka element e tjera tash. Mbarët për pytjeve t'juja. Falim dirit shumë, zutri, pa që ditë mbarë, ju shko mbarë. Miro pashim, zutri. Aurora, dha një përgjigje më gjatë, ndoshta se që e prisnim. Po, edhe pak u bloku më më rënë kufjet, kaloj ajo pajisje e pastrimit. Aurora, hajde më rekëfillo që apo folë ka që ka dalë ti nuk je kështu. O, Aurora. Mirë më nxez. Aje që në rëzat u ke.
Pyetja shumë e mirë sepse si jeni? Ai jeni mirë. Bol valla. Ai jeni lodha që keni punë. Ja pak. Unë heci ka pak një të mëngjes shtu. Shumë mirë. Me kfil pak vetë. Bile i përësis gjithë. Bile një orë në ditet me dalë me qarkullu pak. Kom dalë me i pyë qytetarë, se zdi pëse vetë ko këna qurë diqka mirë. Jo mirë, sa ere, se dalash që. Dalash si shpesh. A qohë një zakonisht mirë, apo... Po. Ka një herë i kena humë në buzë bashkë të natë. Po, normal, një ondër e kishë me... Me dalë një edhe ditë të në shkon pak si... Rëmë. E ju sot, a jeni që pozitiva një ka? Mirë. Okej. Po. Dita marë që shkon përveç që dhe një me jetë? Paj, shi që ta shone kom bëva do vjetë një kohë. Edhe, ka do është zotin, kem një pa e mesa e... E kalujmë kohën me ta, shumë një. Mi aftu shumë që tomi pa. Bile, thët një farë fjallë. E urë, thët, mjaltit. Një për atë mbesat e kështu. Falim dere, qëmë. Edhe ju e ditë mirë, përshëndetje studijës atje gjithë. Falim dere, qëmë. Përshëndetje edhe nga studijë për pronuncuesin. E më ravurur. A e që pozitiva, negativ, se me kënë të prisë test për Covid? Oj, mu lëndë qatë. A uror, shumë ko këtu me apë një energjit të mirë, diqka zdi. Qështë jetë me bojtë që të lidhje direkte? Mirë më në gjasë. Qështë po mundë është bashkë? Qështë më shte me të njëgë, amaj. Jëmë vanu për punë, vëllë. A që është mirë, a këtë? Mirë. A uror, e ti a që është ma shumë mirë, a këtë? Qështë i ki zakonisht me në gjesë? Tjo sëtë po kështu, bërgjësi. Qështë që Shpend, ja këmë ndru, prej që ja këmë ndru atë alarmin që i të merë shëmi iPhone-it zakonisht, jëmë të uqu pak ma bëtë, pak ma mirë, se veç kër e nishe aton, dhe që është të irritajke. Auror, atë alarm... Që ja këmë ndru... Atë alarm edhe atë muzikë edhe në mes ditës me ndit kop stres kështu, me ndonë që është halon gjosh zati. Jo, i kësha sugjeru bile krejt që ata që i bënë nërvëzaj alarmi i zakënëshëm. Mi andru se qajo ishtu na e prish ditë njëve. Hajde, marim në ndërnjemi dhim. Hajde, kopri aty edhe që kushor me në qesë varor për tasin, nësë janë shumë nërvëz, e dojnë me njerë kafën, e dojnë me njerë mu veshë, e dojnë njerë me dalë. Hajde, dënojtë. Kopri aty që qonë shumë ka dalë, qonë shumë pozitiv, keshin, shojnë buzi. Për këtë kjo varët nga dita që e kemë pas dhe që është kemi ra me flejtë. Për që mësë e leni ditër mjë ndyku, që një muzikë, që në të këtë cyë. Se amore, do në kësoj qike. Babë është berate për ndryshë. Okej. Kërkush të la televizioni shpendit ose javërorës, po vish televizioni beratit. Televizioni beratit. I beratit, auror. Po, dhe i beratit. Mirë më nxesë. Si jeni? Keni dojnë me ecë për qef, apo keni dojnë me kryna i për qef? Tregom një qysh e nesli ditën zakonisht. Zakonisht, me një gjysh litre ujë, dalë shëtiti, në nora 9:15, shkoj hamë në gjes. Ta më në shëndecëm, oke, tu i shku regullave. E, maj regullat e ushqimit, aktivitetit fizik, të e ndy gjëra që e majnë shnetën e njerin. Pa, sigurisht. Dashta mi u pyte edhe, a qoheni mirë zakonisht, ose a keni edhe ditë që qoheni kesh? Pse në ndohë që kjo që qohëm kesh? Zakonisht, zdo njeri ka jetë qohët. Jo mirë. O, mirë kjo, jo mirë. A këtë zëmë të ofru në i kosh koreshe që i pacere? Ska ku shumë afruat, jo veç me gruë. A të ruët gruja, kur je qashtu. Ose edhe të i gruë, sigurisht. Normal. Veç zakonisht jënë ditët e mira, do më thonë kërë qëni me vullnet. Një ditë e më ndonë një ditë që më pak më mërëjtë ma. Oh, sa mirë. Ani një ditë s'ko ka... Së shumë. Palim dere, shumë. Kalja një mirë. Te kisha posu një veç një ditë se kjo zëtëria. Aror, hajde e marim edhe një
një grua në prononcim, kemi nevoj një mendim, një grua ose një vajzë me na u përgjigjë në këtë pyetje, sepse patëm mendimet mira, patëm një mikë, su që nuk po imbesim, përç edhe një gjinjet kundërt me pasë se si zgjon me nxez. Sa ndërshta, qësh janë më ndryshë ritualet? Mirë me nxez, si jeni? Mas mirë ja, Auror, ta në shoj vendin, u ule, zdeshti më përgjigjë, e lipim një grua, u qu, nuk deshti me folë, qka me bo? Mas mirë, Auror, faleminderit shumë, nëse s'kiti qka për fund me thonë, vendin e sigurove. Që krejt ullë se t'ken lira, pse u deshti në mja prish qikës, rahatin. Qka me bo? Qka me bo? Po që s'po mjep qere. Po përtojnë me folë, po përtojnë me folë. Mos për tani më refalë, nësë Aurora i ka pyetjet e mira dhe këtë gazetarë toni kanë pyetjet e mira. Auror, faleminderit shumë. Shumë, faleminderit. Shumë se që shpoqosh nesër. Faleminderit që pëndë dhe ty, edhe për gjithë që kust. Ata që jënë qënë këtë, që kisha thonë që kam gënë një muzikë, pëllë një kafe, ndresh në disponimin. Masë unë s'pojnë ka njerë, vili juve në rësa ju motivaj. E nevojshme, arsyshme, me u qu keq. Andra, nëse keni para e andrë keqë, o gjysh andrë, që ato andrat e këshia. Dhe pas për asyshe dhe andrat. Mire ki, mos undali të andrat. Andrat janë andra, mos undali, e mire keqë. Këtheu një realitetit. Faleminderit shumë, Auror, po shojmë dhe pak pamje nga Prishtina, nga Sheshi, bashkë me Auroren, temperaturat janë 7 gradë Celsius, më qartë atë shkojnë deri në 18, moti është i mirë, me dalë jashtë me pikafe, me një jakne, me shiju djelin, dhe prani kështu, leni më mbush pozitivitet.